Macedoninë e Veriut shpesh nuk janë në qendër të vëmendjes në opinionin publik kosovar. Mirë po atje një qeveri në kuadër të së cilës ndodhen edhe disa ministra shqiptar, po përpiqet t'ju bëj ballë sfidave të një pasnjëshme, duke provuar të jetësoj një plan qeverisës që t'ju shërbej qytetarve. Sot kemi nderin që ta realizojmë një intervist ekskluzive me ministrin pa resor të diasporës, zotin Gjemal Qupi. Gjemal, mirë se erdhe në kuadër. Mirë se u gjeta, gjithmonë kënaqësi të vi në Kosovë, dhe duke qenë se edhe njihemi personalisht, e shfrytëzoj rastin dhe momentin që t'ju dëshiroj sukses në emisionin tuaj dhe njëkohësisht Foldredit, i cili është një dritare re e medjes në Kosovë, t'ju uroj sukses dhe nuk dyshoj në suksesin e saj duke marë parasysh edhe qëllimin fisnik që e ka. Ndërsa në raport me atë që e bëri si hyrje, mund të them se nuk janë disa ministra shqiptarë në qeverinë e Republikës së Maqedonisë së Veriut, por janë afro gjysma e ministrave shqiptarë, duke marë në konsiderat të gjithë partnerët qeveritarë si BDI, Alternativa, po edhe disa të cilat janë pjesë e lidhjes social-demokrate. Pra, është hera e parë në historinë e politikë bërjes në Maqedoni që në diskursin politik shqiptarët janë vendimarës. Dhe për këtë duhet të unifikohemi, të kemi qëndrimet të prera, edhe pse jo të fitojmë interesin më të madhë të Kosovës. Faleminderit shumë për këtë rezume, është si që thash edhe në hyrje. Ndoshta vetëm në rastet kur ka zhvillime më specifike, zgjedhje, ose në rastet të këtila, për ndryshe në opinionin publik të Kosovës nuk është pjesë, si thushe, edhe pse do të duhet të ishte. Kjo mund të vije për disa arsye. Unë çdoherë jam autokritik, nuk e luaj asnjëherë rolin e viktimizimit, sepse ne, duke qenë se kemi një histori të përafër pra Kosova dhe Maqedonia e Veriut, për shkak të përplasjeve të themi ndër etnike dhe luftrave që kemi patur në të kaluarën, çdoherë e kemi parë Shqipërinë si të themi shtetin amë i cili do çdoherë të na mbrojë. Tashmë edhe Kosova e ka fituar pavarësinë e vetë, dhe të themi është në binarë të fuqishme. Kjo është një argument që edhe ne, aqë në Maqedoninë e Veriut, duhet të vetëdijësohemi se politikën duhet me bërë vetë, dhe ndihma gjithmonë është e mirë se ardhur, sidomos nga vëllezërit tanë kosovarë dhe shqiptarë të Kosovës dhe të Shqipërisë. Ndi ka pasur komente në të kaluarën që një farë mënyrë raporti i Kosovës me shqiptarët e Maqedonisë të Veriut është sikur se raporti i shqiptarëve të Shqipërisë me Kosovën. Një farë mënyre, por mos me cilësu si në nërënditje. Pikërisht. Mirë po, fakti që shqiptarët e Maqedonisë të Veriut, si që tha dhe ti, jenë integru dherin këto struktura edhe kanë në duar dikastere shumë të rëndësishme në kuadrë të qeverisjes. Do të thotë që e kanë gëzu një progres, apo jo? Pa tjetër, ndoshta ne çdoherë kërkojmë më shumë, po duhet ta marrim edhe perspektivën tjetër që dikush i ka pas të gjitha këta digasterë dhe tash është dashur të lëshon dhe ne jemi ata të cilët e kemi marrë dhe duhet ta dëshmojmë veten se jemi të gatshëm të japim kontributin tonë. Dhe mund të them edhe e kemi dëshmu sepse në rastet e fundit gjyqësore, nuk ka patur rast që shqiptari në Maqedoninë e Veriut jetë i burgosur për çështje të keqpërdorimeve. Diçka që e kemi parë te tjerët, te komunitetet e tjera. Kjo edhe një herë vërteton faktin se pavarësisht se ndoshta dikush na shef se ne nuk e japim kontributin ton maksimal, e vërteta është se ne jemi autokton, ne jemi në vendin ton, ne jemi në vendin e babalarëve tan që na ka lënë amanet. Dhe ne po bëjmë përpjekje maksimale që
t'i japim gjithçka nga vetja jonë, me qëllim që qytetarët, pamërparësisht se cilit etniteti takojnë, të ndjehen mirë dhe të mos largohen nga vendlindja e tyre. Diçka që besoj se do ta diskutojmë edhe në pikat në vijim. Sigurisht, po me që u ndërlidh tema kështu, po thuaj se mënyrë spontane kështu nuk e kisha. Si janë raportet, si është atmosfera brenda qeverisë ndërmjet raportet janë tërësisht profesionale. Është vërtet se në momente të caktuara ka elemente të cilat të themi gravitojnë brenda debateve tona qeveritare, që normal çdo herë mundohet pala të dominonte pala tjetër, por në përgjithësi mund të konsiderojmë se kemi një qeveri tash për tash stabile, një kryeministri i cili është domethënë i shkolluar në botën perëndimore, është mendje hapur dhe deri tani nuk kemi parë raste që të nxjerrin në sipërfaqe tematika të nxehta, të themi ndër etnike që të themi të luhatin stabilitetin qeveritar ose të krijojnë tensione, ose të krijojnë tensione. Tensionet janë të karakterit tjetër, siç edhe vet jeni i vetdijshëm për shkak të krizave të ndryshme energjetike globale, por edhe krizave ekonomike për shkak edhe të luftës mes invazionit, do të thënë invazionit rus ndaj Ukrainës, përballemi me disa kriza të tjera të cilat na kanë detyruar që të gjithë shtetet e rajonit të kemi synime të përbashkëta që pas një krize të vështirë post-pandemike, tashmë të përballemi me një krizë tjetër, krizë energjetike dhe ekonomike. Po pikërisht një pyetje që doja t'ju shtroja që në fillim, është menaxhuar mirë kjo krizë nga ana e qeverisë? Sot kishte një deklaratë zyrtare, nëse zgaboj, që nuk do të ketë krizë në kuptimin e produkteve elementare bazike ushqimore kështu. Po shiko, siç edhe potencova, është një krizë e cila e determinon shtetet, i determinon qeverit përkatëse, në këtë rast Maqedoninë e Veriut, që dhe më thanë flas në emën të saj, po besoj edhe Kosova dhe Shqipëria po përballe me gjërat të ngjashme, dhe janë disa masa të reja qeveritare, të cilat përpiqen maksimalisht të themi të janë në pasoja të buxhetit të shtetit, por jo edhe në pasoja të xhepit të qytetarëve. Për shkak se mendojmë dhe pretendojmë se kjo krizë e cila ka ardhur më së shumti si rezultat edhe i luftës ose invazionit rus në Ukrainë, sepse përgjithsisht këta shtetet e Ballkanit eksportin e drithrave e kanë prej Ukrainës, prej Rusisë. Mendojmë se në një stabilitet të mundshëm, të shpejt, urojmë që të mos zgjatën shumë kjo krizë, të rikthehet gjithçka në normalitet. Ne e përjetuam disa ditë të një krize e cila më së shumti ishte krizë emocionale, sesa ishte krizë reale, krizë në të cilën shpeshherë kishte edhe profitere të ndryshëm, të cilët janë mësuar që të shfrytëzojnë rastet e të themi krizave të ndryshme psikologjike të njerëzve dhe bën disa rritje të çmimeve të produkteve fiktive. Dhe tashmë edhe inspektoriati është vazhdimisht në teren që i sheh të gjitha këta përgjegjësi, po njëkohësisht edhe disa masa konkrete të cilat ndërlidhen me uljen e TVSH-s. Gjithsisht TVSH-ja në ushqimet bazë të administrisë është eliminuar tërësisht dhe aksiza është përgjysmuar për lëndët, do të thënë, energjetike, për naftën është përgjysmuar. Me këtë, qeveria e Maqedonisë së Veriut dëshmon se po qëndron afër halleve të qytetarëve dhe
si që thash, po e ndjekën në vazhdimësi të gjithë këtë të lovi që është paraqitur dhe që në fund të fundit janë qytetarët ata cilët mund të pësojnë më shumë. Andaj, besoj se është pozitive se ka një konkurencë pozitive mes tre shteteve, Shqipëri, Kosovë dhe Maqedoni, se cili po jep masa më të mira të cilat janë në dobi të qytetarëve, pa çka se ndoshta edhe mund të dëmtohet buxheti apo arka e shtetit. Le të dalim te sektori që ju e drejtoni. Ju pak i rëndësishëm natyrisht, mirëpo ju jeni ministër pa portofolje. Kjo nuk kupton që është në procese si për të ndërtuhet një dikaster i veçantë brenda kabinetit qeveritar në të ardhmen? Në vitin 2019, në fakt 2018 fundit 2018 është bërë një strategji nacionale për diaspor në të cilën parashikohet që në vitin 2022 të bëhet edhe ligji për diaspor. Ligji për diaspor nënkupton që të analizohet me një studim të thellë nevoja për hapjen një digasteri të posaçëm për diaspor. Kjo për shumë arsye, nga se ne kemi një diaspor mbi 30% të popullatës së Maqedonisë së Veriut, ndoshta në 20 vitet e fundit. Dhe në anën tjetër kemi remitanca të cilat mund të arrin deri në 30%. Pra 15 janë të garantuar nëpër kanalet formale, siç janë bankat, dhe 15 të tjera duke marrë parasysh edhe investimet individuale, familjare dhe ndihmat humanitare që jepen nga diaspora. Pra mbi bazën e këtyre dy koncepteve, shumë të rëndësishme, se sa numër të madh të diasporës kemi dhe sa të hyra futen në shtet prej diasporës, nuk kupton që duhet pa tjetër një digasteri posaçëm i diasporës. Ndërsa për momentin është institucion në veti, pra është ministri i diasporës si institucion në veti, pra ndaj edhe quhet paresor, që nuk kupton për të gjitha projektet që janë të paraparë në strategji, do të pregaditet një projekt i posaçëm, do të prezentohet dhe pastaj të thithen fondet. Pra, vetëm diferencë me resor dhe paresor është se ajo që është me resor i ka të përcaktuara me buxhetin vjetor të ardhurat. Ndërsa kjo paresor nuk kupton që duhet të përpunohet projekti, të kërkohen fonde dhe pastaj të realizohet. Pra, është e njëjtë nëse bëhet fjalë për njëri që ka ambicie për të punuar. E qartë. Ju po flisni deri më tani vetëm për planin një farë mënyre që rrok aspektin financiar të ardhurat, remitencat e kështu me radhë. Natyrisht, besoj që nënkupton këtu edhe një farë kontributit të këtij dikasteri në raport me diasporën, në rrafshin kulturor, arsimor. Si analogji, nëse bëjmë në mes Kosovës dhe Shqipërisë, para disa viteve Kosova ka patur Ministri të Diasporës, gjithashtu edhe Shqipëria ka patur ENKAS Ministri të Diasporës, dhe tashmë vitet e fundit, Ministria e Diasporës është bashkuar me Ministrinë e Punëve të Jashtme për shkak të ngjashmërisë së punës dhe për shkak të ligjshmërisë që ka njëra me tjetrën. Kjo për shkak se detyrat e ndryshme konsulore që bëhen dhe të ambasadave që bëhen në shtetet të huaja, zakonisht i ka marrë përsipër obligime dhe strategji që Maqedonia e Veriut i ka të ndarë si kabineti diasporës. Në fakt, në Maqedoninë e Veriut ka një trekëndër shumë interesant dhe kuptim plot në qëse ka një unifikim të qëndrimeve. Dhe që nuk kupton se nëse nuk ka unifikim, ajo mund të paraqet konfuzitet. Në ngatrimin e kompetencave. Prandaj, unë, gjëja parë që e bëra është pikërisht qartësimi këtyre kompetencave dhe unifikimi i veprimtarive dhe angazhimeve, aktiviteteve të përbashkëta. Nëse kemi një trekëndësh në formë të piramides, maja e piramides është Ministria e Punëve të Jashtme që ka në brendësi sektorin për diasporë dhe që miret me aktivitetet të ndryshme të diasporës. E kemi ministrin për diasporë,
që krijon politika dhe luan rolin e urës lidhëse mes diasporës dhe shtetit AMR, dhe është agjencioni për emigracion i cili bën implementimin e politikave që i krijon ministri për diaspor dhe njëkohësisht edhe sektori diasporës, që në kupton janë halka të lidhura fort njëra me tjetrën, që, që nëse të unifikuar shkojmë në diaspor dhe i tregojmë projektet e strategjit tona, kjo në kupton që suksesi është i garantuar. Dhe për ta qarësuar atë pjesën e dytë të pyetjes, nuk është vetëm se plani kulturor, plani arsimor, por është edhe plani buxhetor, është edhe plani ekonomik, sepse thash paraprakisht GDP-ja e shtetit fuqizohet me 15% formale dhe ndoshta edhe 15 të tjera, të cilat janë informale, të cilat vijnë përmes kanaleve tjera. Kështu që kjo detyrimisht ndikon edhe në ekonominë e vendit. Dhe unë në takimin e fundi që e kisha me diasporën që jeton në Amerikë, në shtetet e bashkuara të Amerikës, gjithësisht në shtetet e New Jersey dhe New Yorkut, me veti mora edhe drejtorin për investime, sepse në njërën anë unë u tërgoje se çka ju ofron shteti ndihmë në aspektin ligjor, dhe drejtorin për investime tërgonte se çka ju ofron shteti në aspekt të kthimit të investimeve, që investimet mos jenë të çrregullta, por të kanalizohen në institucione të përkatëse. Po është e vërtetë sapo jeni kthyer prej asaj vizite. Çfarë përshtypjesh, me çfarë përshtypjesh u ndave? Ja, është e organizuar, janë të organizuar komunitetet shqiptare atje? Ka dy dimensione lidhe me atë se çka llogarisim ne diasporë. Unë them kështu, emigracioni ose emigrimi është, të themi, dhimbje më e madhe e popullit tonë. Dhe shkaki i emigrimit janë kushtet e vobekta, mos pasja mundësive për avancim në karierë, çështjet politike të ndryshme, se emigracioni është historik i shqiptarëve, apo jo, në Turqi, në vendet e Evropës Perëndimore, në SBA e kështu me radhë. Por në anën tjetër, kjo dhimbje mund të kthehet në ajkën më të fuqishme. Dhe sot, ajo që ne shohim është një diaspor e fuqishme. Një diaspor e cila është e shquar, e dalluar në të gjitha fushat e jetës. Ne kemi një diaspor të biznesit me disa njerëz cilat janë të shquar dhe janë ndoshta ndër lobistët kryesor të çështjes edhe shqiptare, edhe të luftës në Kosovë, edhe të luftës në Maqedoninë e Veriut, edhe të fondeve të ndryshme humanitare e kështu me radhë. Ne kemi diasporën kulturore të fuqishme, sepse në diasporë veprojnë shoqata të ndryshme kulturore, artistike, etnike, fetare. Bëhet fjalë për institucione fetare, xhami dhe kisha të cilat janë të jashtëzakonshme, me antarë të mbi 100 apo 1000 të tillë. Pra, atë që pash ishte vetëm se vërtetim e asaj që e dija paraprakisht, se ne kemi një diaspor, por nuk ja dim vlerën asaj. Andaj, qëllimi kryesor, pse unë e pranova këtë funksion, është se duke e ditur potencialin e diasporës, sepse më ka ndodhur që edhe paraprakisht të jetoj dhe të veproj disa vite si në Gjermani ashtu edhe në Amerikë, dëshiroj që këtë fuqi dhe këtë potencial që e kemi ne ta kanalizojmë në instancat më të larta shtetërore. Që ta dini dhe ata që ka një shtet i cili kujdeset për të drejtat e tyre. Dhe tash, sa do realizohet kjo, varet për shumë faktorëve. Dhe për mua faktori bazë është ministri i diasporës, i cili ka një rol shtytës. Sa herë që të pengohet diku, sa herë që të ketë një kanal i cili, të themi, keq përdoren, korrupton, keq menaxhon, ne të jemi ai zëri avokues, avokativ i diasporës që ta tërheqim vërejtjen dhe të mbrojmë të drejtat e diasporës tonë.
janë të gatshëm, sepse ndërpytjet që na sillën ndërmend, shpeshherë kur bëhet fjalë për diasporën, për shqiptarët që jetojnë dhe veprojnë jashtë vendeve tona, është edhe kjo, a janë të gatshëm me ndihmu Maqedoninë në këtë rast? Me investime konkrete? Sa i takon SBA-s, mund të themi se SBA-ja është shumë lark. Është edhe, do me thanë, në aspektin geografik është lark, por kemi patur raste të kompanive të ndryshme të cilat kanë investuar në Maqedoninë e Veriut. Nuk bëhet fjalë për kompani të cilat janë, do me thanë, me priardhje, do me thanë, janë shqiptarë të diasporës shqiptare, janë kompani të tjera. Dhe ne ata kompani të cilat janë amerikane i kemi si model për t'ua bërë të qartë atyre se ja, ka edhe raste të suksesit. Gjithsesi, takimi im në SBA ishte edhe me disa biznesmen të suksesshëm. Shumica e tyre ndoshta kanë dilemat, skepticizmin e tyre në kuptim të investimeve lokale. Por në investime kapitale, bëhet fjalë edhe për disa investitorë të cilët tashmë janë lider, jo vetëm se në Maqedoninë e Veriut, por janë edhe në Ballkan. Mund të marrë si shembull një biznesmen që unë e takova, është nga familja e njohur Rusi, Selim Rusi, në të cilën ai është një ndër partnerët kryesor të KFC-s, do të thënë për tërë Ballkanin, me mbi 800 punësime. Njerëz të tillë ne kemi shumë, ne kemi nga Shqipëria, ne kemi nga Kosova. Njerëz të cilët kanë një potencial të jashtëzakonshëm, por ne as që dim për ata, as që i njohim. Andaj, si pik primare për mua është krijimi një databaze. Krijimi një baze të informacioneve të sakta se çfarë diasporë kemi ne. Ndarja e tyre në kualifikimi, diasporë shkencore, diasporë biznesi, diasporë studentore, diasporë kulturore, artistike, e kështu me radhë. Kur do ta bëjmë neve këtë mapim të diasporës dhe eventualisht t'i ndajmë mbi bazën e shteteve, kjo do jetë shumë e lehtë pastaj që edhe ne t'i njohim ata, po edhe ata ta shohim se ne interesohemi për punën dhe angazhimin e tyre. Me qenë se me Kosovën dhe Shqiprin, edhe Maqedonia e Veriut, ka përfujse një diaspor prafërsisht të shtrirë në kuptimin geografik të njëjtë, sa kini bashkëpunim me sektorët relevante, qeverive relevante? Një fakt është i pak kontestueshëm që në diaspor nuk ka ndasi në kuptimin e diasporës shqiptare. Nuk ka në diaspora e Kosovës, e Shqipërisë dhe Maqedonisë. Kjo është një si harreq i mirë për të gjithë ne, por njëkohësisht edhe një mësim se siç janë ata të unifikuar, ashtu duhet jemi të unifikuar edhe ne. Është një projekt madhor, madje mund të themi fatkesisht edhe afat gjatë dhe nuk mund të realizojmë së shpejti, që të unifikohet qendrimi i institucioneve përkatëse në vend për të drejtat e diasporës atje. Pra, si që janë ata lobist për ne, edhe ne t'jemi lobist për të drejtat e tyre atje. Dhe është një dëshirë e imja që edhe kuvendet përkatëse të Shqipërisë, Kosovës dhe Maqedonisë, për të drejtat e diasporës shqiptare atje, të kenë jehon të përbashkët, të jenë të unifikuar në qëndrimet e tyre. Kjo për shkak se me shku në Zvicër, të themi, në Gjermani, në Itali, në SBA, do t'i shohësh shoqatat cilat veprojnë si shqiptarë dhe nuk bëjnë ndasi je i Kosovës, je i Shqipërisë apo je i Maqedonisë. Mendoj se në nivel të bashkëpunimeve institucionale jemi në një rrugë të mbarë, ka iniciativa të vazhdueshme, ka patur edhe në të kaluarën, në kohën kur ishte ministër i diasporës zotëri Pandeli Majko, Edmond Ademi, që ishte minister për diasporë i Maqedonisë së Veriut, kishte takime dhe ndanin eksperienca. Të njëjtën gjë tani zotëri Bujar Osmani, ministri i punëve të jashtme, e ka bërë edhe me zonjën Gërvalle, e cila është ministre e punëve të jashtme dhe diasporës, për shkëmbime, për ekspertiza e kështu me radhë. Por unë mendoj se kjo duhet të kalojë në një nivel tjetër. Unë në 7 mars isha i ftuar në një seminar për
mësuesit e diasporës. Ishte një shoqatë shumë respektuar që vepronte në diasporë, dhe ata vetëm se kishin unifikuar, pra Shqipëria dhe Kosova kanë unifikuar alfabetin e gjuhës shqipe për diasporë. Fatkesish në këtë proces nuk ishte e inkuaduar Maqedonia e Veriut, për shkak se ish ministria e arsimit dhe shkencës, në atë kohë nuk shprehu interesin. Kërkesa ime në takim me ministrin e arsimit dhe shkencës së Maqedonisë, zotri Shaqiri, ishte që sa më parë edhe Maqedonia e Veriut të integrohet në këtë abetare të përbashkët. Sepse mund të diskutojmë më tutje, ka disa projekte, programe shumë interesante që e bëjnë të trija ministrit të arsimit dhe që është dërgesa e mësuesve në diaspor. E tash, ironia në këtë rast është se ata thamë që diaspora atje është e bashkuar. Në anë tjetër, ne materialit do t'i qojmë Shqipëri dhe Kosovë e unifikuar dhe Maqedonia abetare ndryshe. Kështu që më e pakta që mund të bëjmë është të bëjmë unifikimin e materialeve të abetares që mos e shojnë atje fëmijët që të ngatrohen dhe të turbullohen se çka është një abetare ndryshe dhe abetare tjetër ndryshe. Po, të paktën në format. Ndoshta nuk jeni shumë vonë që ti ta përmirësoni një farë mënyre këtë raport të... Pikërisht kjo ishte edhe ideja e insistimit tim që të përfshihet vetë se projekti është në realizim, pritet në muajin qershor të dalin materialet e para mes Kosovës dhe Shqipërisë dhe fatkesisht Maqedonia e Veriut akoma nuk është në këtë proces. Kur para disa javësh kështu patën një intervistë për njën prej televizionëve të Maqedonisë dhe përmendë faktin që ju jeni angazhuar për shkak të luftës Ukrainë-Rusi në rikthimin e qytetarëve Maqedonas. Si ka shkuar procesi, edhe ndërtjera, nëse zgaboj, keni përmendur që ka gjasa që Maqedonia të ofroj mundësi për strehim, si të është për qytetarët Ukrajinas? Nuk themi Maqedonas, por themi qytetarët të Maqedonisë së Veriut, se pas ta jo merë konotacion tjetër dhe ne po bëjmë përpjekje maksimale që të paktën edhe në planin formal të eliminojmë këta barierat, sepse paraqesin shumë pakënaqësi atje te pala shqiptare në Maqedoninë e Veriut. Gjithsesi, involvimi im është, do të thënë, sekundar në këtë aspekt, vetëm se në kuadër të qeverisë së Republikës së Maqedonisë së Veriut, duke qenë se jemi edhe pjesë e kabinetit. Kjo për shkak se ne jemi, Maqedonia e Veriut është antare e NATO-s dhe bëjmë përpjekje të vazhdueshme për të qenë pjesë edhe bashkimit, për të marrë datën edhe për integrim në bashkimin evropian. Andaj, ka qenë vendim qeveritar, i rekomanduar edhe nga institucionet të faktoreve ndërkombëtare, me rastin konkret NATO, që ky proces të organizohet dhe të menaxhohet nga Ministria e Punëve të Jashtme, që besoj ka bërë përpjekje në këtë aspekt, fillimisht duke bërë apel të qytetarë akoma pa me startu lufta që të largohen sa më parë nga territori i Ukrainës për shkak të rrezikshmërisë së lartë, edhe pastaj disa që për arsye objektive nuk e morën për të qenë këtë fjalë dhe ngelen të ngujuar në Ukrainë. Ne tash përballemi me dy raste. Përballemi me një dyndje të madhe të emigrantëve që dita ditës po përshkallëzohen. Dhe në anë tjetër me qytetarë të cilët kanë ngelur të ngujuar, dy procese gjithashtu të vështira dhe akoma më e vështirë bëhet fakti që ne nuk jemi në kufi të Ukrainës dhe linja e vetme, cila ishte linja erore, tashmë është e bllokuar. Kështu që përmes shteteve fqinje ne po bëjmë përpjekje maksimale duke patur aty edhe ambasadorin e Maqedonisë së Veriut nga Ukrainën, pra nga Kievi është aty në shtetet përreth dhe po bëjmë përpjekje maksimale që sa herë që të hapet një mundësi, një korridor për të larguar të tjere të bashkangjiten edhe qytetarët të cilat janë të Maqedonisë së Veriut.
Dhe problemi i dytë është problemi i refugjatëve, në të cilën qeveria e Maqedonisë së Veriut ka realizuar një paket me 120 milion denar për ndihmë të refugjatëve që do vinë në Maqedoni e Veriut, gjithmonë duke qenë të sigurt se ata e llogarisin Maqedoninë e Veriut si një shtet tranzit, si në rastin e refugjatëve sirian, të cilët kalonin përmes Maqedonisë për të kaluar në vendet e Evropës perëndimore. Gjithsesi tashmë kemi një traditë, kemi një kulturë edhe për pjesën e mikpritjes të kontingjenteve të ndryshme të refugjatëve. Edhe pse realiteti tregon që nëse kanë hyrë 1500 refugjat, 1300 vetëm se ka dalë nga Maqedonia, kështu që është një shtet, domethënë që e llogarisin vetëm se urë lidhëse për të dalë në Evropë. Është i ditur si fakt që atje ka pasur një komunitet me origjinë shqiptare. A ka pasur të tillë gjatë këtij procesi të tërheqjes ndonjë prej tyre që kanë pjesa dërmuese e tyre, nëse i rokemi historisë, janë nga Shqipëria. Dhe nuk ka nga, sipas informacioneve që i kemi ne, nuk ka pjesëtar të cilët janë prej qyteteve të Maqedonisë së Veriut. Përgjithsisht janë qytetarë të cilët kanë ngelur në kryeqytet, dhe të cilët po bëhet, siç thash, përpjekje maksimale që me korridore të cilat janë të sigurta sa më parë të kthehen në vendlinjen e tyre, në origjinën e tyre. Kur është si fakt këtë edhe lidhjet, çon mendja të lidhjet që kanë munguar, si thua, me këtë komunitet me origjinë shqiptare atje. Siç e thënë më herët, kemi filluar vonë të ndërtojmë këto ura lidhse. Cilin shambull një farë mënyre duhet të ndjekim qoftë si Kosovë apo si Maqedoni e Veriut për t'i ndërtuar këto ura lidhse, që mos të shohem si një burim kushtimisht që sjellë të ardhura materiale, mirë po dhe shkëmbimi kulturore, kështu në radhë. Në periudhën para shkuarjes në Amerikë, kisha rastin njëkohësisht edhe eksperiencën që të takoj ambasador të ndryshëm, me të cilën biseduam për eksperiencët të ndryshme të shteteve të ndryshme në lidhe me funksionalitetin dhe politikë bërjen në raport me diasporën. Dhe shembulli më i bukur që më pëlqeu ishte shembulli i Italisë, për shkak se tashmë është fakt i pakontestueshëm se edhe vendet e Evropës perëndimore edhe ata migrojnë. Ka mjek të cilët janë të Gjermanisë dhe migrojnë në Zvicër për shkak të rrogeve më të mëdha. Kemi raste të italianëve, të cilët inxhinierëve italian, të cilët shkojnë në vende të themi amerikane apo nuk e di në Japoni e kështu me radhë. Domethënë migracioni është një proces i vazhdueshëm. Dhe mendoj se shembulli më i bukur në mënyrën e lidhjes së traditave dhe ruajtjes së autenticitetit që e kanë kthyr në një vlerë të shtuar kombëtare janë arbëreshët. Mund të them se arbëreshët nuk do asimilojnë asnjëherë. E them këtë sepse realisht arbëreshët janë kthyr në një kulturë të shtuar në Itali. Dhe nëse marrim modelin e tyre, ndoshta ata eventualisht gjuhën mund ta kenë ndryshuar me kalimin e kohës. Por tashmë vendi vet, pra Italia vet, i respekton si një kulturë e lashtë. Dhe këtu duhet të jetë edhe theksi i diskutimeve dhe debatit që duhet ta bëjmë ne me diasporën. Sepse ne kemi një diasporë vërtet të madhe në SBA, në Evropë e kështu me radhë. Nëse në Evropë procesi asimilimit është më i ngadalë, për shkak se edhe nacionalizmi është i theksuar atje, dhe për shkak se Gjermani ngelen gjithmonë Gjerman, pavarësisht se është në Bashkimin Evropian, dhe kemi një anglez që doli prej Bashkimit Evropian, apo jo, kjo i detyron që shqiptarët në fund të fundit të thonë ne jemi shqiptar. Edhe nuk ka kush e ndryshon këtë fakt.
Në Amerikë nuk është ashtu. Në Amerikë ka një kulturë të asimilimit më të lehtë sepse ekziston të qenërit amerikanizim. Do thotë të gjithë bëhen amerikan. Dhe ne si popull e kemi rrezik asimilimin nëse nuk krijojmë një kulturë ashtu siç e kanë arbëreshë, që ta kthejë një kulturë të shtuar. Irlandeze për shembull, unë ndodha ditë në Manhattan kur ishte dita Irish Day, domethënë dita e Irlandës. Dhe dihet ajo Manhattan u bllokua sepse kishte vlera të shtuara të kulturës irlandeze kështu me radhë. Tashmë ka filluar edhe për shqiptarët. Me 28 nëndorin për shembull ka organizime të ndryshme. Po përveç shpalosjes së vlerave kulturore dhe valvitjes së flamurëve kuqezi, duhet që edhe të kujdesemi për ruajtjen e gjuhës. Sepse avash avash nëse shtetet përkase nuk bëjnë përpjekje maksimale për ta ruajt, ka mundësi dhe ka rrezik që ajo të, domethënë, të largohet. Andaj këtu vjen në shprehje projekti jon, i cili është projekti i dërgimit të mësuesve në diasporë. Projekt i cili për shkaqe të ndryshme në të kaluarën nuk është realizuar ose është realizuar pjesërisht, për shkaqe të ndryshme është fshehur dhe për shkaqe të ndryshme nuk e kanë marrë seriozisht edhe ata. Andaj ideja ime e vizitave të ndryshme në diasporë është që të vetëdijsoj sa më shumë që iniciativa duhet më u marr prej atje. Do kishte qenë perfekte nëse iniciativa do ishte definuar me ligj të mirë prej shtetit përkatës. Po ja që edhe këtu ka një element që jo çdo herë është i kënaqshëm, iniciativa duhet të mirë prej atje, prej shoqatës që është aktive, të bëhet një kërkesë përmes një aplikacioni të caktuar me minimum 60 kërkesa, të dorëzohet në konsulin e shtetit përkatës, konsulli e dërgon në Ministrinë e Punëve të Jashtme, Ministria e Punëve të Jashtme e dërgon në Ministrinë e Arsimit dhe pastaj Ministria e Arsimit e hap konkursin e kështu me radhë. Pra është një proces i gjatë dhe në këtë proces të gjatë unë dëshiroj që të jem fasilitatori, të jem ai mjeti shtytës që aty ku ka eventualisht pengesa ta hec procedurën. Vetëm që të realizohet projekti. Shumë e qartë, këtë për fund, për të ruajtur identitetin. Sa shpejt e të fundi. Shpresoj edhe herat e tjera të shfrytëzojmë rastin. Për të ruajtur identitetin, duhet të ushqejmë diasporën një farë mënyre me kulturë. Edhe me atë sa kuptova, edhe synimet e këti projekti janë të tila. Si duhet bërë kjo? A duhet bëhet edhe njëherë në sinkronizim me vendet fëqinje në këtë rast Shqipërinë dhe Kosovën? Edhe a keni në cilën fazë është realizimi i projektit? Një segment që vërtet pa dashja në shkaluamon është edhe çështja e projekteve kulturore. Sepse kultura dhe gjuha shkojnë bashkërisht, apo jo? Kultivimi i gjuhës dhe kultivimi i artit dhe kulturës traditës tonë janë gjërat të cilat nuk duhet të shkëpusim nga njëra tjetra. Ka edhe projekte të ndryshme, konkurse të ndryshme, të cilat bëhen në baza vjetore dhe të cilat kanë të drejtë të konkurojnë edhe organizatat tona në diasporë me qëllim të ruajtjes së kulturës, vlerës dhe identitetit. Dhe të cilat do të bëjmë promovime të vazhdueshme me të vetmin qëllim që të bëhet edhe sinkronizimi me pak fjalë. Nëse ka projekte Ministria e Kulturës së Shqipërisë, Ministria e Kulturës së Kosovës dhe Ministria e Kulturës së Maqedonisë së Veriut, të bëjë një sinkronizim i tillë që jo një shoqatë të merr të treja, por nëse një shoqatë merr njërin, e dyta ta merr të dytën dhe e treta të tretën. Nëse një shoqatë merr një profesor, një arsimtar, e dyta të merë të dytën dhe e treta të merë të tretën, me qëllim që të gjithë të jenë të kënaqur. Sepse ekziston një farë lloj pakënaqësie, pikrisht për shkak të këtij mos sinkronizimi. Andaj është shumë e rëndësishme bashkëpunimi mes nesh, është shumë i rëndësishëm mapimi apo evidentimi i të gjitha shoqatave dhe projekteve të cilat ata i kanë thithur, dhe ndjekja në kontinuitet e çdo projekti që ata realizojnë. Dhe këtu dua të theksoj që si në SBA, ashtu edhe në vendet e Evropës perëndimore,
ka qendra kulturore informative dhe ka galeri të ndryshme kulturore në të cilat këta projekte realizohen në ato objekte. Pra nuk ka nevojë shpenzime shtese të bëjnë organizatat, mjaft i kanë ata problemet e veta e kanë të themi edhe shumë projekte të veta që i realizojnë dhe për këtë i përgëzoj të gjithë se janë të, më thanë, të pa krahasueshëm në raport me kulturat e tjera dhe kombet e tjera. Dua të them për fund, pasi është edhe fundi, po bëj këtu një apel edhe qeverisë së Kosovës që unë si ministër për diasporë jam i gatshëm në bashkëpunim. Gjithmonë apeli do shkon edhe në bazë institucionale, nuk diskutohet kjo, por edhe që publiku domethënë ta kupton që unë e ndjej veten që jam ministër i angazhuar për diasporën, që i burojnë për maqinisë e veriut, por edhe për diasporën shqiptare kudo që ajo vepron. Zoti Çupi, faleminderit shumë që gjete kohë për këtë bisedim. Faleminderit edhe juve dhe shpresoj të shihemi në suksese, sepse deri tani këta janë fjalë dhe premtime. Unë dëshiroj që të bëjmë një emision të ditë për sukseset. Ndoshta mund të jenë të vogla, por suksesi çdo herë ngelen në memorien e njerëzve, edhe jo fjala. Besojmë që po. Faleminderit. Faleminderit.